asnjëherë. E përsëris, kur gjatë 15 proceseve zgjedhore që janë bërë në Shqipërinë pluraliste, opozita nuk ka pasur mundësinë që i ofrohet sot. Për të bërë pjesë e qeverisë, nga fillimi deri në fund të fushatës zgjedhore, përmes një ekipi teknik të zgjedhur nga ajo vetë të asistuar nga miqtë e partnerëve ndërkombëtar në funksion të adresimit në kohë reale të çdo shqetësimit saj në të 5500 qendrat elektorale urbane e ruralit të vendit. Fatkeqësisht, kohën e fituar nga tërheqja e jonë nga kavaja dhe shmangjen e një shfaqjeje turpi në rrugët e qytetit të vogël, Partia Demokratike nuk e shfrytëzoi për ta mbyllur laboratorin e krizës artificiale që ka instaluar në bulevard e për të hapur një faqe të re bashkëpunimi të qeverisë me opozitën në funksion të standardeve më të mira të mundshme zgjedhore. Përfundimi se në zgjedhjet e në qershori do të shkojmë pa PD-n, po merr formë përfundimtare për shkak të verbris fatale të dy njerëzve në kryet saj, liderit vjetër e Hakmarrës, që nuk e treti do të fare humbjen e rënd të 4 viteve më parë, dhe kryetarit të ri, që imiton të vjetrin, po lider do të nuk bëhet. Është për të arritur keq, po dëshira, përpjekje, durimi ynë, sipas gjitha gjasave nuk mjaftoi, sepse në fund fare frikën nga drejtësia dhe nga humbja në këto zgjedhje, që po rezulton fatale për PD-n, ne nuk ja heqim dot dy njerëzve që po sakrifikojnë një parti historike për interesat e tyre krejt personale. Kështu që në mos ndodhë mrekullia në orët e mbetura, dhe po ndodhi shqyqy që të ndodhi e këto fjalë nuk kanë më asnjë rëndësi, ne nesër do të nisemi drejt 18 qershorit pa Partinë Demokratike, e cila duhet të ketë shumë të qartë, se Shqipërinë peng nuk e merr dot kur, dhe as e bën dot një vatë të re gjullurdije, në rajonin e trazuar nga ndërhyrjet e aktorëve të tjerë kundër BE-së NATO-s. Destabilizimin që ndërron për turpin e saj më të madh, në ndikimin e dy mendjeve të çarturave që i friken drejtësisë dhe zgjedhjeve, nuk e realizon dot në asnjë mënyrë. Do të ftojmë dhe mirëpresim çdo demokrat të arsyeshëm të na bashkohet në betejën për Shqipërinë që duam, me shtet, punë, mirëqenie për të gjithë.